Do ja bën shumë gabim, sepse... Pra do t'i vendos në tryez të dy janë në posisht. Pse bën gabim? Sepse zgjatja e mandatit të institucioneve të vetingut të prokurorëve gjykatësve nuk është në programin e Partisë Socialiste si një nga pikat në cilat Partia Socialiste ka i qëndrim të vetin, por është në programin e reformës në drejtësi, ku Partia Socialiste është vetëm një nga aktorët dhe ku janë përfshirë Shtetet Bashkuara, Bashkimi Evropian, Partia Socialiste si shumicë qeverisë dhe oposita. Janë katër. Dhe ndërkohë që nismat e sjellë nga PD-ja, nismat e PD-s, nuk janë as nismat e Bashkimit Evropian, as nismat e Shtetet Bashkuara, as nismat e Partisë Socialiste. Dhe natyrisht për nismat e PD-s ne mund të diskutojmë. Për nismat, për një nismë që lidhet me një reformë ku jemi katër dhe ku ata dy tjerët nuk janë në ardhë ndoka me Fatmir Mediun, po janë dy aleatët më të mëdhej strategjikë të Shqipërisë, Shtetet Bashkuara e Bashkimit Evropian, ne nuk mund as të mendohet, jo më të thuhet që kjo është kusht për këtë, se këto janë pa lidhje fare me njëra tjetër. Pra ju i kërkoni PD-s të votoj vetingun e gjyqtarëve zgjatin e afatit. Unë nuk ja kërkoj PD-s. Ja kërkon faktorin në rëmëtarë, po thoni? Jo, që t'jemi të qarë dhe për të, nuk ja kërkoj unë PD-s. Zgjatjen dhe përfundim me sukses të ati procesi, që është një proces historik dhe jetik për të ardhmen e drejtësisë së Shqipëri, e kërkon interesi kombëtar dhe interesi publik i vendit. Nuk e kërkoj unë. Nuk është se ka vakum kushtetues, se bën ka dy sukcesore të tjera që e bëjnë ato zotë komisioni. Jo. KLP dhe KLG. Jo, sepse për këtë, do duhej dakordësia e të katër palëve. Pra ju po thoni që SBA dhe BE ose le të themi zyrat e tyre nuk janë dakord me të? Edhe Partia Socialiste Bashk. Po, pra nuk jeni ju të tre nuk jeni dakord që këtë proces pavarësisht se e keni shkruar vetë në kushtetutë. Pavarësisht se, po. Sepse ky proces ka nevojë për monitorimin ndërkombëtar deri në fund. Kjo është bindja jonë. Po monitorimi ndërkombëtar mund të jetë edhe pranë KLP-s dhe KLG-s. Dhe ky proces ka nevojë për të bërë me një standard deri në fund për gjithë. Se nuk e zgjatët mandatin e opozitën e kaluar, e kishit mundësin, kishit 94 vota, s'kishit mundësin të shkoni tani tek Lulzim Bashkë? Sepse duhet kishim dakordësit plot me të gjithë, e para, e dyta, sepse kjo nuk ishte në agendën e ditës, e shtruar së bashku dhe me partnerat. Ju kam thënë, çdo gjë që bëhet për fondin drejtësi, ndryshe nga çdo gjë tjetër, nuk është diçka që e bëjmë ne, ose e bën Partia Demokratike. Po e bëjmë ne, Partia Demokratike, herë po herë jo, dhe Shtetet Bashkuara dhe Bashkimi Evropian. Po gjithsesi kjo është çështje votash fundi. Nëse ata thonë jo, nuk e votojnë, vazhdohet me variantin kushtetues. Patjetër që nëse ata thonë jo, askush nuk do t'i vëri litarin në fyt. Ju s'do t'i kërkoni faktorit ndërkombëtar siç bënin dikur me ambasadorin Lu që bëni merrej vesh bashkë me ambasadorin për reformën në drejtësi. Ju keni thënë që tani e tutje s'kemi nevojë më për ndërmjetës. Kur e kam bërë këtë unë që merrej vesh? Jo, më kujtohet kur diskutoi për reformën dhe opozita e Zotit Basha ishte nuk ishte dakord, ju deklaroni unë jam okay, kam mjafton të shkoj ambasadorit të merren vesh me. Jo, s'kam thënë asnjëherë. Kjo ka qenë te situata 2016, Zotit Basha. Nuk e kam thënë asnjëherë të shkoj ambasadori, kam thënë ata të bindin Shtetet Bashkuara dhe Bashkimin Evropian. Pra, të merren vesh me njëri tjetër. Jo të shkoj ambasadori, ata të bindin Shtetet Bashkuara dhe Bashkimin Evropian, me që problemi që kemi ne ti bindin dhe ata, dhe pastaj të shohim. Kjo ka qenë logjika. Unë s'kam thënë asgjë që ambasadori. Për vetimin e politikanëve, pse keni një qëndrim ambig, zoti kryeminist? Nuk ka ndryshuar asgjë, është i njëjti draft, atëherë ishit shumë të qartë në 2018-ën që vetimin e politikanëve e bëjnë vetëm organet e drejtësisë. Tani thoni të shohim, ta lexojmë, ta studiojmë, po jepni një dorë Lulzim Bashës apo Partisë Demokratike? Se drafti si jeni duke i dhënë gjithë, është i njëjti draft antikushtetues. Ose absurd, le ta quajmë. E para një nuk është i njëjti draft. E dyta, edhe sikur të jetë njëjti draft, nuk është e njëjta kohë. E treta, unë... A ka rëndësi dhe koha? Patjetër. E treta, unë
dua që jo vetëm ta them, por edhe ta bëj atë që them, që dua që ne me opozitën të diskutojmë të gjitha gjërat që opozita dëshiron të diskutojmë ne. Dhe prandaj them që nëse pot dhe jot pa. I bëjmë nga televizori pa ulur, pa diskutuar, pa dëgjuar, pa argumentuar, pa kundër argumentuar, faktikisht s'kemi ndryshuar asgjë. Që ne të ndryshojmë diçka, sa do të vogël, në mënyrën se si bashkëtojmë si dy forca rivale, por që nuk jemi armiq, jemi thjesht rival, konkurent, kundërshtar politik, po doni, po nuk jemi armiq. Atëherë duhet që të krijojmë kulturën e debatit, ballafaqimit, argumentimit dhe të diskutimit normal, të dialogut me njëri tjetrin, pastaj bijem dakord, s'bijem dakord, është çështje tjetër. Ne duhet të dëgjojmë argumentat, natyrisht që do të japim argumentat tona, dhe jemi shumë të hapur se mbas edhe na bindin. Ne nuk mundi parajykojmë, mbas edhe na bindin.